ndërkombëtar. Kështu që janë filma të ardhur nga vende të ndryshme, mënyra të ndryshme për të bërë kinema. Është i bukur sepse ka variacion, ka një ndryshueshmëri edhe në tema. Ka filma dram, komedi, aksion. Kështu që është shumë i bukur. Është hera parë që vinë në juri dhe nuk do të jetë e fundit, sepse më ka pëlqyer shumë festivali. Ambienti është shumë i bukur, shumë stimuluese në nivel kulturor dhe më pëlqen shumë gjithashtu edhe organizimi. Ka njerëz të aftë që organizojnë festivalin dhe është një event i rëndësishëm kulturor për qytetin dhe për Shqipërinë. Festival ed è un evento culturale importante per la città, immagino, e per l'Albania. Në jurinë e konkursit ndërkombëtar janë anëtar Lorenzo Vignolo, Kujtim Çashku e Francesco Ancone. Ka një prurje të variushme, se duke qenë filmi i shkurtër në pak minuta, si thua, tregohet shumë, dhe në të njëjtën kohë vin nga vende të ndryshme, kështu që gjeografia dhe problematika që filma trajtojnë është mjaft e ndryshme. Kështu që kjo meriton në të njëjtën kohë një vëmendje sepse në një kohë të shkurtër merr një informacion të gjerë. Prej disa edicionesh ne po përpiqemi të krijojmë një fizionomi të konkurimit të filmit gjatë. Dhe besoj që kjo fizionomi tashmë është e konsoliduar. Besoj që kemi kaluar këtë fazë, fazën e caktimit të një vendi. Ai seksion ka vendin e tij në TIFF tashmë, duke ofruar një panoramë të mirë të prodhimit kinematografik në botë dhe në rajon, duke ofruar një larmi e vendesh që aplikojnë, tashmë deri nga India, që krijon një ide më të qartë rreth gjithçka e krijohet në botë në kushtet e një kinema independente. Ne jemi përpjekur gjithmonë të lëmë një hapësirë tepër të kujdesshme, tepër speciale filmit independent, filmit që operon me financime të vogla, të ashtu quajtura financime të vogla, duke kryuar kështu paragone të kinematografisë tonë me kinemate huaja, duke përpjekur të gjemë çfarë problematike sjell një kinema e huaj me buxhetet vogla, ballafaquar me kineman tonë që nuk ka mundësi të ketë buxhetet të mëdha, duke dhënë një kontribut real për kinastët tanë, duke kryuar mundësi kontakti me vetë regjizorët, me vetë autorët, me vetë producentët, në mënyrë që të kryojnë ide më të qarta rreth asaj që ka duhet bërë lidhur me strategjinë kinematografike. Filmi shqiptar si çdo vit ka zënë një vend të rëndësishëm edhe për këtë edicion. Në jurinë e vlerësimit për të ishin Andi Delina, Iris Elezi dhe Zamir Kokonezi. Një tjetër juri e cila ishte përcaktuar për të dhënë çmimin e medias, përbëhet nga Alfred Lela, Mira Tuçi dhe Mirjeta Baraliu. Unë kam qenë privilegjuar këtë vit jam pjesëtare jurisë mediave dhe njëkohësisht e befasuar me cilësinë dhe cilësinë e lartë të filmave që janë shfaqur nga data 5 deri më sot me datën 10 kur edhe po bëhet edhe disa minuta ndarja e çmimeve. Janë shfaqur filmat niveleve dhe kategorive të ndryshme që kanë duket kanë qenë gjithsej 100 filma, të cilët kanë ardhur nga 63 vende të botës dhe rajonit, natyrisht filma shqiptare dhe ata kosovar. Këta gjithë këta filma kanë garuar për disa kategori, për filmin më të mirë të metrazhit të gjatë, për filmin më të mirë të animuar, për filmin dokumentar, për filmin më të mirë shqiptar, e kështu me radhë. Po, kjo është çmimi medjave, dhe thot, në fakt nuk jam unë e vetme, janë edhe dy kolegë këtu nga Shqipëria. Ne kemi pas për të përgjedhur filmin më të mirë i cili ka qenë në metrazh të gjatë, edhe jam dashur me kënaqur për shkak se ka pas filma jashtëzakonisht të mirë, dhe unë kam pas frikën që do të kemi shije të ndryshme edhe në fund nuk do të bijem dakord për të përgjedhur fituesin. Mirë po çuditërisht që kemi pasur shije të përbashkëta, kështu që një zëri kemi vendosur për një film me cili me të vërtet është një film që doja sugjeroja gjithve që ta shohin se ja vlen. Çmimet e dhënë për këtë vit ishin filmi më i mirë shqiptar me metrazh të shkurtër, filmi më i mirë eksperimental me metrazh të shkurtër, filmi më i mirë dokumentar me metrazh të shkurtër, filmi më i mirë i animuar me metrazh të shkurtër, filmi më i mirë feature me metrazh të shkurtër, gjithashtu çmimi i publikut, çmimi i medias, aktorja më e mirë, aktori më i mirë, regjizori më i mirë dhe filmi më i mirë i TIFF. Me rritjen e festivalit
meritin edhe të aplikimeve nga vendet të ndryshme të botës, arritëm në konkluzionin që duhej hapur dhe një dritare e re, ishte dritarja e filmit gjatë. Sepse po arrinim deri në skartimin e filmave shumë të mirë, të cilët mbrinin çdo edicion duke aplikuar në TIFF. U krijua tashmë një fizionomi e plotë, një festivali i cili ka këto dy grupime, filmin e gjatë, filmin e shkurtër, të cilit ishte bashkëngjitur që në edicionin e parë një grupim tjetër, një seksion tjetër, që i dedikohet totalisht kinemas shqiptare. Kinema shqiptare, flasim për filmin e gjatë, filmin e shkurtër, dokumentar, dhe pse jo televiziv. Mund të theksoj që rreth 25% e filmave vit për vit prezent në TIFF kanë qenë filma shqiptare. Të ardhur nga trojet shqiptare, nga Kosova, nga Maqedonia, nga Shqipëria. Besoj që përshmëria e parë e realizimit të këtij festivali për të krijuar një klim pozitive rreth gjithçka që ka të bëjë me kinematografin në botë, por edhe në vend, dhe të shërbejë si një mundësi e mirë ballafaqimi midis këtyre dy prezencave, është realizuar. Gjatë jetës së tij 9-vjeçare, TIFF ka patur një ndryshim të strukturës, duke u hapur për më shumë kategori filmi. 2012-a do të shënoj tashmë një dekadë nga ky festival. Do jemi një vit më të mëdhenj, më të plakur, më të vjetër, më interesant ofta. Nuk do gaboja nëse do thosha që pikërisht që sot ka filluar puna për edicionin e ardhshëm. Vi nga një takim shumë shpresdhënës me atashen kulturor të ambasadës franceze, i cili dëgjoi me vëmendje gjithë problemet tona, gjithë shqetësimet dhe gjithë përshmëritë ndaj festivalit, ndaj edicionit të 10. Po përpiqemi të krijojmë një lloj networku festivalesh në përmjet edhe Nardullit, i cili është pjesëmarrës në këtë festival si antar hyrie, me festivalet të tjera që kanë të njëjtën problematikë, duke problematikë edhe shqetësim artistik. Do përpiqemi të këmbemi midis nesh programacionet speciale, retrospektivat të dedikuara kinematografive të ndryshme, që shërbejnë më së miri njohjes asaj kinematografie që gjen më pak vend në kinema, që shikuesi nuk mund ta gjejë as në televizion as në kinema, por specifikisht do ta gjejë vetëm në festivale. Këtë vit për shkak të mjaftohet përmendim, ne kemi patur fatin të kryojmë një bashkëpunim shumë të frutshëm me Institutin Italian të Kulturës, i cili na është vënë në dispozicion total për të krijuar atë lloj programi special që ne kishim planifikuar për vitesh, por nuk gjenim formës si ta aplikonim. Kemi organizuar në këtë kuadër dy retrospektiva të nivelit shumë të mirë, Carmelo Bene dhe Vittorio de Seta. Të dyja këto retrospektiva shërbyen në një farë mënyrë për të ballafaquar studentët, kinastët e rinj me një historik real të kinematografisë italiane të disa viteve më para, kur ata nuk ishin filluar të impenjoheshin me këtë art. Jubileu i 10 i TIFF do të zhvillohet në 10 orë 2012 dhe do të përmbledh gjithçka speciale që ka karakterizuar festivalin në këta 10 vjet. Filmi me metrazh të shkurtër tashmë është konsoliduar. Teknologjitë e reja do të çojnë në reflektim për mënyra të reja programimi dhe vlerësimi. Bashkëpunimet me festivale partnere do të vazhdojnë. Ne urojmë dhe shpresojmë që treni i festivalit të ketë një rrugë të gjatë para, me shumë stacione dhe mjaftueshëm karburant për të ecur para, me një shërbim publik të vyer që ndihmon për të transportuar brezat të tërë pasagjerësh drejt destinacionit të tyre.